se chiudesse a copia. A correr. Gostou. Tá bem? Tá bem? Gostou. Për 60 vite martes, jeta u solli shumë momente gëzimi e hidhërimi. Çifti Ramadani, prindër të 6 fëmijëve, 4 djemve e 2 vajzave, u përballën me shumë sakrifica e mundime. Humbja e djalit të madh ishte mërzia më e madhe që kishim përjetuar ndonjëherë. Ka tërë gjemi këmë pas, një më ka dek, frek, që më të matë, ma i mali. Ka tërë gjemi këna pas, dy qika. Kërëm shkuën në Gjermani, 7 vetën, vetëm një gjallë që këtë në ka vdekën, e një qikë. I gjithë fshat i zhegër e njojnë si Bacaram, e i ri doli në mërgem, vetëm një djalë, e që pastaj fëmijët e tjerë dolën ndër vite. Për njonin që e pëta morë gjallin, 16 vjeqarë, atër e kondën pavizë, të një mëshim shkuve. E mora gjallin dhe shkuëm, me tren shkuëm në Berlinë. Jo, në gëzojsh në ty beri, i kish në qef, mi a bon vizën, e laj, po. Kanta në vjerria, gjëna vetë, kish mi tu, kish mi gjën, zemra fet në greke për kam. Mendja nuk e kishte besuar se pleqëria do të gjente në mërgem. Unë e pëtëm për veti kërëm dalë. Vajtën. Jena shku në Gjermani në qoj katerë birove që këtë ishin. Na jena shku për një kotë shkurt shumë. Kene me ndue, 6 muaj, 1 vjetë, mu këthy prapë. Aba nuk dule e heqë. E u plakëm në penzi, që kështë përshin edhe vetë. E zonja Ismete mirë mban më nditën kur njërin nga djemët e saj doli në mërgem. Po, një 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 njështë e kjo reja jeme e madhja kajke, ku ku që vike në metë, ku ku avdylli sa, ku ka një shpërdhinjit e gjatë, adhe. E jësë përshkajta në oma hetke, i morë teshat, e për prezori i ka qitë, për dritari i ka qitë, mas luftë kjo është. Kaj për ta. Të gjithë fëmijët e zonjës Ismete ishin këtë vetë, por zbrazëtini djalit të madhë nuk poja përmbush askush. Po, ju në kanë frekë. Frekë ju në kanë shku, vëlla ku më kajtë një namisë, se vepë që ti gjalli që në adeqë, i malë dhe u kanë. Masaj, kërë këna ardhen, mas dy, a fër 3 mujë. Rënesh. Këlla unë pishe ka dekaj zemra vish më rejë. Së fatët i pi, po ba dhe hava. Qashtu. A që ka do të mish një zotë i manën, me besue, zotë i ka baja më qashtu. Lindjen e dim krejtë, edhe vdekën, ama zotë i se kalon me ditë se kur desë. A që të idea për nëse din, se ishë bëharap dë njojë. E qka po i vranë mësë shumë të është se ata më nuk arritën të shohen, ma djasë të vdekur. Gjalli këtu këm full me ta, falësha për ditë. Pas kishë pas fatë, një ditë shkënës mu e marrin e qojnë në Prishtinë. Mirë është, dy ditë. Që kështot të shkut njëzit, vdes. A me pas ditë se që shkue. Ka pas të këtu mjek, ishë bo qarja. Ishë bo të shka. Po i shko në shkrupe që ashtu, edhe metëm atë që, të një këm pas të stenda.
Mbas gjithë kësaj, zotrin Ram po e shqetson edhe fakti se nipi i tij tashmë në Kosovë po dëshiron ta braktisë vendin. Jena mirë tash gjëra. Tre xhem kanë shkuar jashtë. Moaj që dis. Zot e ka folë dhe ka morë. Tash edhe nipi po thotë me shkuar. Po që zëra. Kush po jetë? Po të dinarin tem po duha dhane. Por shka mi thotëm, me qeftamin nuk i shkue. Më të dhinë, po më dhinë, më në rinia shkue. Kujna pjetë? Kujna? Na me mëllët gjenë që kemë një pa t'jashja. Na moj vjeti këta vohë për njeve. Si ditë puna juanë, si ti bojsh 80 vjetë të Kosovë, që ka po pritë, mo. Po po në dhimin që ta tri që po jesin. E që në të e ditë heqë, nuk jenë të e ditë, veç dalëm, rinja sotit. Ku kar me shkue, o një më konën. E për zonjën Ismete, gjithë shka u shua pas kësaj vdekje. Ty visa u kam gjalli malë, mirë i kena pasë punë. A si dhe qaj mo, men të hajtë për shkujnë të ata, men të ky. Dhe sjeson e pakojtë. Hi nahër e këshyrë këta mo fadim, i këshyrë këta gjë mo fadim, i hekin lukën, i hekin qështu. Shti këtë duhet me bli që ato farë këjtë. I shymin këjtë këtë duhet me bli. E porosin të cilet e lam për fëmijet e tyre, e thonë edhe për të gjithë të rinjët e tjerë. Me zbaru venin e vetë? A venin e vetë. Mu interesu për nam, për babër. Me thirë shpesh, me thirë në vëllohë. Po një po që në madë prindë, baba nama, me zbaru gjuën e vetë. Sa ata për me mësue gjuën e huj, e mësojnë letë. Si t'i vojnë 5-6 vjetë shkujnë shkolla. E mësojnë, shypën për arrojnë.